Është zhvilluar sot në qytetin e Durrësit Kongresi i tretë i të rinjve të komunitetit rom dhe egjiptian në Shqipëri. Në të morën pjesë përfaqësues të komuniteteve dhe organizatave rome dhe egjiptiane nga rrethe të ndryshme të vendit, si edhe përfaqësues të pushtetit vendor në Durrës, të cilët u njohën më nga afër me projektin e mbështetur nga Bashkimi Evropian. Ky kongres solli në qendër të vëmendjes vështirësitë që hasin përfaqësuesit e dy komuniteteve në jetën e tyre të përditshme. Ndërkohë pikërisht me anë të realizimit të këtij kongresi, përfaqësuesit e dy komuniteteve i janë drejtuar institucioneve dhe aktorëve të ndryshëm, vendas dhe ndërkombëtar, organizatave të komunitetit rom dhe të rinjve për të rritur përpjekjet e tyre në plotësimin e detyrimeve të parashtruara në planin kombëtar të veprimit për romët dhe egjiptianët. Ndër të tjera, Iliria Kupi, drejtor i organizatës Ushten, shprehet se përfaqësuesit e dy komuniteteve kërkojnë më tepër transparencë dhe efektivitet në zgjidhjen e problemeve që ata kanë. Normalisht ne sot kemi do dalim nga ky kongres, mendohet që do dalim me një rezolutë. Dhe kjo rezolut më pas do të shkojë disa institucione siç janë Kryeministria, Ministritë Përkatëse dhe Bashkitë. Ndërsa Dritan Ziu, i cili është edhe koordinator për Shqipërinë në këtë nismë, e cila synon fuqizimin e shoqërisë civile rome në Ballkanin Perëndimor dhe Turqinë, u shpreh se nëpërmjet këtij projekti shpresojmë të ngrejmë ura dialogu të qëndrueshme mes organeve qeverisëse dhe shoqërisë civile rome. Si projekt synon që të fuqizojë Shoqërinë Civile Rome dhe është i projekti Shoqërisë Civile për Shoqërinë Civile. Aktualisht jemi duke mbështetur organizatat e ndryshme rome për të fuqizuar, për të zbatuar në teren aktivitetet që ata shohin që janë nevojshme për komunitetet e tyre, sikurse është dhe ky kongres sot. Në vendin ton ende nuk mund të flasim për integrim të mjaftueshëm të dy komuniteteve në fjalë, pasi ende ka sfida që presin të zgjidhen, veçanërisht ato të fuqizimit shoqëror dhe ekonomik të tyre.